Përpjekjet për një lloj lufte në kufit verior të Kosovës u fashitën brenda 24 orësh. Pas ditën e të shtunës, ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, konfirmoi hapjen e pikave kufitare me Serbinë, duke thënë se personat që kishin vënë blokada në anën tjetër të kufirit ishin larguar. Pas pranimit të njoftimeve se tashmë janë larguar blokadat e krijuara nga ekstremistë të maskuar që kanë qenë të vendosura në territorin e Serbisë dhe duke parë se nuk ka ndonjë pengesë për qarkullim nga dhe drejt pikave kufitare të Republikës Kosovës, morëm vendimin për hapjen për qarkullim të pikave kufitare Merdar dhe Brnjak. Mëngjesin e të shtunës, loja e luftës vazhdoi me heqjen e blokadës në Jarinj për qytetarët me dokumente të Republikës së Kosovës, ndërsa pasdite u hapën edhe pikat e tjera. Bllokimi i pikave kufitare të Kosovës me Serbinë ishte paralajmëruar këtë javë nga drejtuesi i një grupimi nga Mitrovica e Veriut dhe e pasoi aksionin e policisë së Kosovës në Veri për mbylljen e strukturave paralele në katër komunat veriore. Serbët kanë protestuar në Mitrovicën e Veriut duke kërkuar kthimin në punë. Aksioni policisë së Kosovës u kritikua ashpër nga SBA dhe BE, me Washingtonin që deklaroi se kurthi po keq përdorte policinë e Kosovës duke ndërmarr veprime provokuese dhe Bashkimin Evropian që paralajmëroi Prishtinën zyrtare kundër ndërmarrjes së hapave të pakoordinuar. Kfor nga ana tjetër shtoi prani në urën e Ibrit duke risjell në vëmendje rezolutën 1244 që parashehe mbrojtjen e të gjitha komuniteteve në Kosovë. Megjithatë, në Prishtinë dhe Beograd loja e luftës Kurti Vučić vazhdon dhe ata që vuajnë pasojat janë Kosova dhe qytetarët e thjeshtë.